që shohemi njerëzit fatkeqësisht. Komuna i ka pas faje se si ka ndresh mirë ndërtesat. Zallin që e ka mbaje tulla për tërë o koni dopt. Ingenjeria o koni dopt. Apo, e disa matë shmendur dhe të pacib dhe sharlatan dhe njerëz të cilat rinë në majet kufrit dhe në bust kufrit, thoj njeri e ka bo me sistemin e ri që e kanë shpik. Hasha vë kella. Hasha vë kella. I madhështë Allahu që që sprovon zemat e robve. Vallaj njeri të dash mu ka dhu ma filozof balat ma qafir. Të dash me ka dhu se po din diçka shka zdin të tjerët, balat qafir të Allahu të bare kjo e tjala. Allahu tërmejten e ka përshkrujt si cilësit vetën. E shkoj njerëzit i thoj njeri e ka boje. Si e ka boje njeri tërmejten? Si e ka boje njeri tërmejten? Po kjo është kur njeri ju nuk e njef Allahu subhanahu wa ta'ala. Kur njeri ju nuk e njef Allahu gjele gjelalu. Dhe mundohet të ndikuan nga laicizmi dhe liberalizmi dhe demokracia që mos t'ja thojnë Allah i t'ja thojnë a njerit. Hasha wa kella. Wallah i këta njerëz du të mjë rikëthia imanit të tëre. Jo sistemi harp e aj sistemi tjetër. Kreta janë njerës të cilat nuk kanë lidhje me njojën Allahu dhe pengamberi s.a.s. Allahu Gjellë Gjellalu i sprovon robrit. Kjo është dhe sprova që të shohemi se i nxjerr Allahu gjatë ligat të shpirtrave. E aj tjetër normal, të tjerat e dini zakonisht që si presin, tani kejtë e din dhe zguzojnë, së nëbojnë sabër pa e citue. Priti ta shtojnë o gjallarë kër ta lidhin ketë punë me Zotë. E qka me qka me lidhë? Po na shpeshar i kuptojnë a njerëz dhe cilat janë pa iman. Janë deklaru për në gjenem, drejt për drejt. Unë nuk i kuptojnë.